Me mira protestues të udhëhequr nga politikanë i Khan kanë marshuar këtë mërkurë në Pakistan në përpjekje për të shkarkuar kryeministrin. Khan, i cili është lider i partisë Tehreek e Insaf, pretendon se zgjedhjet e një viti më parë janë manipuluar dhe kërkon dorëgjin e kryeministrit Nawaz Sharif. Protestat në Islamabad kanë nisur që prej pesë ditësh, ndërsa prej dy ditësh ato janë zhvilluar edhe në qytetin lindor Lahore. Qeveria e kishte paralajmëruar protestuesit që të mos futen në zonën e kuqe ku ndodhen ndërtesat në kyçe, duke përfshirë edhe parlamentin, kryeministrin dhe disa ambasadave të shteteve perëndimore. Por udhëhesi i protestave kanë shkelurën e bërë dhe nga mira mbështetësit e tij hynë në një zonë të një sigurie të lartë, një numër i madh forca sigurie janë vendosur për ruajtjen e qetësisë. Qeveria urdhëroi dyfishimin e numrit të ushtarëve për ruajtjen e ndërtesave të rëndësishme.